Pashë ndetin nga kuzhina Neri, sot kam vendosur me dame juve edhe një video shumë efikase që ju shërben. Juve mutra që më keni pyet shumë, Neri postona një recet si ti largujna bubrecat për ndryshe milingonat në shtëpi. Krejt që ka ju nevojite njën kështu, 1 cent, 2 cent, 5 cent, so i keni pro në kulit. Asgjo tjetër. Mas shumë të paraqiten pra në hymje të derës brenda, tek muri në qoshe, mandejt në kuzhinë, pa morë parasysh ku ju dalin pra milinguna ose bubreca, nuk ju nevojitet asgjë tjetër përveç kështu 1 cent, 2 cent, 5 cent, sepse bubrecat për ndryshe milingunat nuk e pëlqejnë bokrin, kup faktu në Gjermani e urejnë për ndryshe provane, qitë në qoshet e shpis, aty që aty ku ju kanë bo bubrecat, pravën pa mërë prasysh kuzhinë, dhën pritjes ose tek dera hymjes brenda, i qitë në centa kështu sot ju qëllojnë, edhe shifni brenda një ore që shkanë më shduk, si kurse mos e pakon asë një herë. Provane edhe bindeni vetë, pro vetëm kështu centa që janë të bokrit. Në gjdo qashi leni edhe shifni vetë. Ndodhë mi orë dikush mësafirë edhe shkoni më ledhë nësi leni për jashtë të këqoshë të shpisë, thujnë, pas kanë hub dikujnë afmi se jo bindë pa pra plenda. Kështu që me dëvërtet është një ide shumë e mirë edhe me dëvërtet shumë efikase për largimin e bubrecave që jo bohen brenda në shtëpi ose në kuzhinë, dhëmë pritis pa morë parasysh se ku ju kanë bo. Provone, bindin e vetë, keni më shkru edhe e shetë një pro efektin e largimit e bubrecave me vetëm këta centa të bokrit. Faleminderit për përkrojnë që ma bëni, komentet e bukra e dhe në recetën e radhës. Nga kuzhina Nerit ju them, miru pofshim.